temat ka shumë besoni edhe për shembull nashta prind tonës se të kaluën kur kam desh me frigun një fëmijë kanë thonë masë të qajtë e mjeku i dhëmë ose diçka, do të thonë kjo ka shumë gabim se tani kur i ka arë puna me që fëmijën ta zojmë të dentisti, aty ju ka kujtu që ajo, edhe normal që fëmija tani bërtet ose nuk ndjehet mirë. Krim. Na po mënohemi që se është edhe gjirume edhe edit të dentisti për shambull, edhe jemi mënu me bo sa ma mirë, me tregu sa ma shumë që të dentisti është mirë me shku, me vizitu, sa herë dhëtë me shku, që nuk ka dhimje, dhe më thonë që dentisti është i mirë, se gjithmonë mënohem me paracit anën pozitive, edhe që mos me pas frikë. Edhe kjo ka shumë rëndësit madhe në instalim të mendjes të fëmijëve. Dhe më thonë që mos më frigu të mjeku, mos më frigu me shku dikën ku neve na kanë frigu për para. Dhe më thonë të jeshtë fëmijë nuk ka nevoj me frigu. Është mirë mja të regu edhe të mirën edhe të keqen, se po besoj shumë që në zhvillim ti ndikon shumë.